Është qenë si kryeqytetit, përveç që jeni me zemra tona këtu, i falenderojmë shumë nga zemra që po e respektoni, po e rritni brendin e qytetarëve të shqiptarë, faktikisht për gjithë antruje shqiptarëve, për gjithë botën. Edhe këtu në Prishtinë tash e keni një qenë që e keni dyrë të hapura gjithka, që i falenderi shumë nga zemra për çdo gjë që bëni për ngjitjen e çështjeve shqiptare në gjithë botën. Shumë faleminderit kryetarë, shumë faleminderit për mikpritje dhe për këtë gest, të vlerësoj shumë. Natyrisht, besoj me kuptoj të gjithë sfidën e madhe që ju keni edhe që shqiptarët që duhet kryeqytet që rritet në shpejtësi në kushtet e sotme. Dhe më bindur që me pasionin që ju keni edhe me energjin që djetë sa po futesh në bëdin të takon ekipin të ujë, shumë në sfida të zhidhe dhe farimderit që gjithë farimderit për qepsin, tani është e sigur që mund vi pa marrë leje se kam presin dhe...